Me ndarjen e buxhetit për vitin 2018 në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale janë alokuar 1.8 milion euro për zbatimin e projektit për ndërtimin e shtëpive për komunitetin jo shumic. Kam filluar kontaktet me pothuajse me gjithë komunitetin pakic të përfaqësuar në vendin e Kosovës. Dhe ju kam kërkuar që projektet të cilat duhet të mbështeten dhe financohen nga kjo shumë e mjeteve, të më sillen ministri dhe pa humbur kohë të fillojmë me realizimin e tyre. Do në them këtu me keqardhje që paknaqësit, mos dakordancën që kanë këta mes vete, ka sill në këtë situatë ku ne nuk kemi filluar realizimin e tyre projekteve. Grupi parlamentar 6 Plus ka kërkuar ndarjen e buxhetit në shuma më të vogla për komunitetin egjiptian, Rom dhe Ashkali. Por deputetët Veton Berisha, Emilia Regjepi, Adem Hoxha dhe Etem Arifi kërkuan që ndarja e buxhetit të bëhet sipas statistikave të popullsisë. Pse kemi ngrit këtë çështje? Është për shkak që ne kemi pa haptas që komuniteti egjiptian dhe komuniteti Goran po tentohet të përjashtohet nga ky fond. Është kërkuar nga një grup parlamentar që këto dy komunitetet përjashtohen. Cila është logjika na me lyp për komunitetet tjera? Pse këta komunitetet tjera nuk e kanë frytzu drejtën e vetë, sukur ne që kemi frytzu, me frytzu drejtën kushtetuse me bo kërkes, sikur se ne që i kemi bo? Qohet një grup dhe donë të ndërprejnë për shkak për jena o politikë. O në di që zjedhe nuk kemi, herët është, herët e për zjedhe, dhe pëse dikush pi kërkan, por nuk fitohen zgjedhje duke pengu procesin e ndërtimit për raste sociale. Përderi sa unë për e kuptoj që që kjo fund, që të mjetë janë të dedikuara për komunitete, atëherë unë nuk për e shë, atë ku gjatë keqe për mu përfshit gjitha komunitetet, sëpse vetëm kështu nuk shkelet ligje edhe kushtetuta Republikës Kosovës. Ministri Reqica tha se nëse nuk ka pajtu e shmëri mes komuniteteve jo shumic, nuk do t'i filloj procedurat për ndërtimin e shtëpive. Dhe në rrasë e vazhdojt me këtë situatë, mu nuk do të mbetet rrugë tjetër, vetëm shqyqohet mundësia që në rrëshqyqin bugjetet të kërkoj qeverisë këto mjetet hiqen nga Ministria Punës, por mësë marë deri tek janë me shumë mirësi, lësë gjithë praneshme të palata që nuk janë këto, që të ulen dhe të bisedojnë për të gjithë në një zgjidhje që këto mjetet, qëllimit e cilave po përsëris për çatën erë është për përmirësimin dhe ngritjen e mirësinës të gjitha komuniteteve jo shumic në Kosovë, pajtohen dhe vinë me projektet e tyre për të filluar procedurën. I ftuar për raportim në Komisionin për të drejtat, interesat e komuniteteve dhe për kthim, ishte edhe Ministri për Komunitete dhe Kthim Dalibor Jevtić, por nuk i është përgjigjur ftesës.